tash e Sovjet, fitnesi është përditshmëria e tij. Ish deputeti i kuvendit të Kosovës, Haxhi Shala, e ka shumë të lehtë ta mbajë rutinën e ushtrimeve në mëngjes. Pasi siç thot, ushtrimet e pasdites dhe mbrëmjes kanë më shumë gjasa të jenë në konflikt me përgjegjësitë tjera që ka gjatë ditës. Jo, unë edhe në kuën e kuvendit, edhe në kuën e ushtrisë, të herë jam morë me fitnes, su që se kam dërprej asë njëherë aktivitetet, su që edhe atëherë edhe tash njëri ku dënë, edhe ku të ka nevoj, e gjonë kuën edhe apsien, edhe planifikojnë kuën që të mirët edhe me fitnes edhe me gjonë atjera, jo vetëm me fitnes, po ka edhe marshim gërmi, ka edhe lojnat ndryshme, që lujmë futbol, volleyball bashkë me shëshni. Unë ditën e filloj 5-5 e gjysë, po shkoj në gërmi. I kam 3 ditë në gërmi, 2 eventualisht 3 ditë në fitness. Mi kërë në vjallë në lirë me shkull në fshatë të prendit, a gjithë ditë 5 e gjysë unë jam veç i zhuar. Unë ushtrimet e barë këti ushtrimet ma shumë, di nuk që e kështu pesha të raunda, cukur ti për shemë u këvishë, se me ty taku ma shpesh të ti e i pesha të raunda, unë e ma shumë i pesha barkurë dhe ushtrimet ma shumë, se këtu kam nevoj për shkrije në disa vjamë që kam redhë barkë. Jo, ato të sa ti planifikoj nuk e pritaj, nuk ka ndo, vetëm me pas e farë terminja, po në takim në atë kohë, nuk vi, po... Kryesore e fitnesit është vetë kujdesi i përhershëm në përmjet ushtrimeve të vazhdueshme dhe ushqimit të shëndetshëm. Madje, Shala thotë se këmbgulja është thelbësore për të fituar një gjendje të mirë shëndetësore dhe praktikimi i fitnesit është më i miri. Të ushtruarit fitness, Shales ja largon edhe stresin. Duke ushtruar, Shala thot se me të gjithë do të ushtronte, përveç se me deputetet e vetëvendosjes. Nuk e di ata janë këtë fëmije me fëmi në komi e fort me i në luaj. Sepse di e shka të gjonë që ose ishë në luaj me fëmi. E në tri, pa përvoj. Asë përvoj në qeveri, asë të që sështë mje me... Po, në e fa treneri ty në mundë me qenë. Ta qeveritarë që janë aty... Këta e në këtë kuklat Albinit. Albini ka nevoj për ma shumë për fitness. Ma mje ma orë në fitness, që të se sa që pashkojnë... Ka 30 ditë në Amerike, ka 10 ditë në Greqi. Që që ma mje ma orë shtë dhe i ndëgjenë halët i qëtëtarës. Edhe këtu ka qëtëtarë me halët veta. E njerë ndër deputetet e kuvendit të Kosovës që ushtron vazhdimisht është Bejk Berisha. Në një duel me sti e Berishës, Shala të regon se kush do të afitante si personi që ushtron më së shumëti. Po nuk dëshërej dhe t'jem duel me to, po ja, Bejk hau ma i furt. Bejk hau ma i furt, ka. Unë e ushtaj vetëm për shnetën time, sepse ma mirë t'jesh në fitnesë e sa të shkojsh të mjeki, kështu që unë e kam zhjithë fitnesë në sportin, ma mirë se të shkojsh të mjeku. Shala këshillon të gjithë të mirën me sport e të kujdesen më shumë për shëndetin e tyre.